Partia Socialiste akuzon sërish kryeministrin Sali Berisha se ka dështuar në çdo aspekt të qeverisjes së tij gjatë këtyre viteve. Në një deklaratë për mediat, sekretari organizativ i kësaj partie Blendi Klosi u shpreh se mes dështimeve të qeverisë numërohen edhe lufta kundër krimit e korrupsionit, ndërsa nënvizoi se në krye të shishit emërohen njerëz që kryejnë shërbime për kryeministrin. Saliu ka dështuar me qeverisjen e tij, ashtu siç dështoi me përmbushjen e kërkesave të partnerëve europian, ashtu siç dështoi me bindjet plot në zgjedhjen e një presidenti konsensual, kërkesë kjo shumë e rëndësishme e Brukselit. Saliu shpif dhe gënjen për kufizimin e imuniteteve, teksa refuzoi në mënyrë të hapur të votonte për ligjin e dakordsuar nga një anë dhe paketën e garancive për pavarësinë e drejtësisë nga ana tjetër. Deputeti socialist shtoi se Shqipëria në vjeshtë rrezikon sërish të mos e marrë statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, pikërisht për shkak të këtyre dështimeve, si dhe për mos përmbushjen e kritereve të kërkuara. Ndërkohë, vetëm disa minuta më pas, është shfaqur përpara mediave në një deklaratë zëdhënësja e Partisë Demokratike Silvi Bardhi, e cila sulmoi sërish Edi Ramën dhe Partinë Socialiste se po organizojnë një fushatë absurde kundër heqjes së imunitetit me referendum popullor, çka është një drejtë që qytetarëve shqiptar ja garanton kushtetuta e vendit. Zoti Edi Rama ka angazhuar mediat që kontrollon dhe specialistët e partisë në një fushatë absurde dhe të diskredituar botërisht kundër heqjes së imunitetit nëpërmjet referendumit popullor si një drejtë kushtetuese e qytetarëve shqiptar. Me këtë qëndrim, zoti Rama dhe miliarderët imunitar të Partisë Socialiste, që i bllokojnë për të tretin vit me radhë Shqipërisë statusin e vendit kandidat, dëshmojnë qartë dhe përfundimisht se ata nuk mund të pranojnë kursesi heqjen e imunitetit sepse janë të tmerruar nga origjina e qindra miliardave lekëve të kupolës së partisë. Për Partinë Demokratike do të jenë vetë qytetarët ata që në referendumin popullor do të çëmbin me votën e tyre murin e imunitetit.